8 vitet në qeverisje. Për Lulzim Bashën ishin të mjaftueshme që Edi Rama të minimizonte dëmet, që çdo dimër sjell me shirat për banorët e Rrushkullit në sukth të Durrësit. Pas rreshjeve të dendura, mbi 20 banesa janë në ujë prej një jave. Përballë kësaj situate, Lulzim Basha në një intervistë për ABC ka një apel të drejtpërdrejtë për kryeministrin. Momentin që flasim duhet braktis propaganda dhe duhet i shtrojmë punës. Jemi këtë situatë sepse kam premtuar investime që si kam sjell kurr. Po ti kishin bërë ato investime që nuk do të kushtonin shumë lek, gjitha këto shtëpi këtu nuk do të ishin përmbytura. Shumë hektar tokë nuk do të ishin përmbytur. Jemi këtë situatë pikrisht sepse ata kanë premtuar, kryeministri, qeveria kanë premtuar dhe s'kan majtë premtimet. Për kreun e opozitës, shqiptarët sot kanë përballë panoramën e 10 banorëve nën ujë dhe ato të zyrtarëve të qeverisë të zhytur në luks. Nga njëra anë, Shqipëria në një pjesë të madhe u mbulua nga ujë përmbytjeve, pandemia vazhdoi, na kushtoi jetë njerëzish dhe qindra të smur, mijëra familje vazhdojnë të mbeten çadra, gjendja ekonomike vazhdon të jetë në krizë të thellë, ndërsa të gjithë e panë me sytë e tyre se si ishin shtruar një nga restorantet më luksoze të botës, ndërkohë që shqiptarët gjenden, mijëra familje gjenden me ujin deri në brez. Edi Rama u shpreh se pas 25 prillit do të jetë sërish kryeministër, por kryedemokrati ka bindjen se destinacioni i kryeministrit pas zgjedhjeve nuk do të jetë më i njëjtë. Edi Rama është njëri i kapur në vjedhjen e zgjedhjeve 2016-2017 dhe pas kësaj ju garantoj që për këtë, por dhe për vjedhjen e shqiptarëve që i ka lënë këtë ditë hallit, pas 25 prillit e pret drejtësia. Prej 48 orësh, kreu i opozitës është në zonat e përmbytura në Shkodër e Durrës, duke apeluar për një reagim të shpejt nga strukturat shtetërore për të qënë pranë banorëve të prekur.